Kolonia është e njohur për prodhimet e shumta tradicionale, kryesisht e zejtarisë, kulinarisë, përfshi dhe zajiret e dimrit. Kjo është me Legje Isa nga Erseka, e cila në këtë panajer të organizuar nga bashkia, është profesuar me zajiret e dimrit. Prodhimet të cilat fillimisht i ka përgatitur për familjen e saj, por tashme i ka kthyer në një atraksion për turistët. Sa shikonin, domethënë, trana tonë, petka, rosnica, këto që kishin çuar. Kolonia është njohur edhe për punimet e dorës. Jo vetëm i reklamojmë, por duam që t'ja ulem edhe mbesave, edhe nuseve tona, që traditën që kanë koloniarët të mos e humbim kur. Në këtë panajer nuk kishin si të mungonin sazët e kolonjës. Instrumentisti virtuoz Alex Gjelili thotë se për të ruajtur traditën e muzikës koloniare, pjesë instrumentave të frymës dhe jo vetëm, janë bërë edhe të rit koloniarë. 3 reku i koncertit janë pjestar të ri, debutus që dashrojnë e duan dhe e adhurojnë muzikën populore. Si pas bashkis, gjatë këti viti, kjo zonë është vizituar nga më shumë se 25.000 turist të huaj. Kolonia është tipari dalues më i madh në Shqipëri, më me ngjyra, më emocionali, më me taban dhe më i vjetë të trashëgimisë kulturore, si në etnografi, si në muzikë, si në histori. Qytetin Ersekës dhe fshatra turistik të njohur të zonës ka më shumë se 40 hotele, bujtine dhe shtëpi pritse, më tepër se 600 vende akomodimi.